Nderuar shikues, mirëmbrëma, do të njihemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, ndër të tjera do të ndiqni. Atentat mafioz në Vlorë, roja e një objekti ekzekutohet me armë pranë shtëpisë së tij, ende mister autorët dhe motivet e vrasjes, viktima pa precedent penal. Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore vlerësojnë ekonominë shqiptare. Guvernatori Sejko thotë se arritja varion nga 3.5 në 4%. Edi Rama takon studentët dhe pedagogët në Vlorë dhe premton pagë minimale 650 euro. Berisha në Selanik kërkon dëshkimin e qeverisë nga diaspora. Popullsia në Shqipëri po vijon rënien për shkak të lindjeve të pakta. Shkak kryesor është mungesa e stabilitetit ekonomik tek të rinjt. Vlora është rënditur në mëngjesin e kësaj të diele nga një atentat mafioz. Persona të panjohur ekzekutuan me armë pranë banesës së tij një 58 vjeçar që punonte si roje në një pallat në ndërtim. Viktima është shëlluar 3 herë nga afër, ndërsa policia bëri të ditur se ai nuk rezulton me precedent penal. Një 58 vjeçar është ekzekutuar me 3 plumba mëngjesin e kësaj të diele në Vlorë në afërsi të banesës së tij. Viktima është identifikuar si Renato Hoxha, i cili punonte prej 5 vitesh si roje në një objekt pranë shtëpisë së tij në lagjen Hajro Çakëri. Renato Hoxha është shëlluar nga një distancë shumë e afërt. Ai ka marrë 2 plumba në kokë dhe 1 në trup. Paraprakisht mësohet se ai është goditur tek shkallët në hyrje të banesës së tij dhe ka qenë bashkëjetuesja e tij, e cila ka dëgjuar të shtënat në orën 6 të mëngjesit, ndërsa më pas e ka gjetur të vrarë dhe ka lajmëruar policinë. Hoxhai nuk ishte një emër i njohur për policinë, megjithatë pohetohet nëse mund të ketë patur probleme në të shkuarën. Dyshohet se autori apo autorët mund të kenë hyrë edhe nga një rrugë tjetër pas lagjes, e cila është pa kamera sigurie dhe në errësirë totale. Në vendngjarje kanë shkuar drejtori policisë Vlorë Lidon Çela, përfaqësues nga OPG si dhe hetues të krimit. 58 vjeçari ishte i divorcuar prej vitesh dhe ishte babai 2 fëmijëve të rritur. Nga banorët ai njihej si njeri i mirë dhe pa probleme. Policia e Tiranës ka arrestuar një 45 vjeçar i cili akuzohet për armbajtje pa leje. Në pranga ka rënë Klodian Dima, ndërkohë që efektivët e komisariatit numër 6 kanë sekuestruar një pistolet me silenciator, një shkop gome e të tjerë. Policia kishte informacione se 45 vjeçari ishte përfshirë në veprimtarinë kriminale dhe se mbante armë pa leje. Pas ndjekjes, agjentët arritën që të zbatonin zbulonin armën e fshehur në garazhin e banesës së tij. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, ishte në Washington ku zhvilloi takime me drejtues të lartë të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore. Gjatë diskutimeve është vlerësuar qëndrueshmëria e ekonomisë shqiptare si edhe digitalizimi i shërbimit të pagesave. Fondi Monetar Ndërkombëtar vlerëson se ekonomia botërore ndodhet në një pikë these, ku presionet tregtare janë përshkallëzuar duke nxitur pasigurinë e tregut dhe stabilitetin financiar. Në Washington u zhvilluan takimet e nivelit të lartë mes FMN-s, Bankës Botërore dhe delegacioneve nga vendet anëtare, ku Shqipëria u përfaqësua nga guvernatori Genti Sejko. Niveli pasigurive nisur nga tensionet tregtare, gjithashtu dhe nga luftrat që ndodhin në mbar botën është rritur dhe në këtë aspekt Fondi Monetar Ndërkombëtar ka vlerësuar se ritmet e rritjes ekonomike në nivel global mund të ngadalsohen, por ato do të vazhdojnë. Përballë kësaj panorame, Shqipëria këtë vit edhe sipas institucioneve ndërkombëtare do të rritet në intervalin 3.5 deri në 4%. Veçanërisht për Shqipërinë, Fondi Monetar dhe Banka Botërore gjykon që Shqipëria është në një trajektore pozitive zhvillimi, ekonomia jonë do të rritet në nivelin 3.5-4% në afatin e mesëm dhe të shkurtër. Inflacioni do të mbetet nën kontroll dhe sipas parashikimit të Bankës së Shqipërisë, objektivi 3% i inflacionit do të arrihet në vitin 2026. Sipas guvernatorit, Shqipëria është vlerësuar në këto takime edhe për digitalizimin e shërbimit të pagesave, ndërsa njoftoi edhe për një projekt të ri që do të gjejë zbatim. Ne do të punuar me Bankën e Italisë për të implementuar një sistem pagesash të shpejta që quhet TIPS kloni sistemi TIPS, i cili do të jetë i disponueshëm
për ekonominë shqiptare dhe qytetarët shqiptar në mesin e vitit 2026. Takimet e pranverës në Washington janë mbledhje ku marrin pjesë ministrat e financave të vendeve antar, guvernatorë të bankave qendrore dhe drejtues të lartë të institucioneve financiare ndërkombëtare. Lideri socialist Edi Rama ndodhi këtë të diel në Vlorë, ku ka zhvilluar një takim me pedagogë dhe student. Ai nënvizoi se Partia Socialiste synon mandatin e 4 për ta bërë pagën minimale 650 euro dhe për ta antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama shfrytzoi një takim me studentë pedagogë në qytetin e Vlorës për të premtuar se në vitin 2030 paga minimale do të jetë 650 euro. Lideri i majorancës shpjegoi me shifra punën e qeverisë socialiste në 12 vitet e fundit, duke theksuar diferencën mes vitit 2013 kur PS mori drejtimin në vendin dhe sot. Jemi në 400 euro dhe praktikisht me 400 eurot jemi në vendin e tretë në rajon dhe në janarin e vitit ardhshëm do të shkojmë në 500 euro pagën minimale dhe projekcioni ynë për Shqipërinë 2030 është që të mos ketë pagë minimale në 650 euro. Kryeministri Rama nga Vlora premtoi ndryshime edhe në sektorin e shëndetësisë. Në këtë 5 vjeçar deri në mbyllje të kësaj dekade të japim vendit një mundësi të re për sa i përket nivelit të shërbimit shëndetësor, duke zgjeruar kapacitetet tona për të bërë shërbime shëndetësore ekstra. Domethënë nga ato shërbime që nuk bëhen jo thjesht në Shqipëri, por edhe në vende të tjera. Në Vlorë qeveria firmosi marrëveshjen mes kompanisë ushtarake shtetërore së Shqipërisë, Kajo, dhe një kompani izraelite për themelimin e Akademisë së Aviacionit. Unë jam shumë besimplot që kjo marrëveshje e nënshkruar sot, e cila është vetëm, siç thash, një nga gurët e një mozaiku shumë kompleks, do të na jap në 4-5 vitet e ardhshme mundësinë të jemi shumë krenar që ishim këtu sot. Dhe jam i bindur që të gjithë ushtarakët e rinj që i shikoj aty në sfond do ta kujtojnë këtë ditë si ditën kur nisi një epokë e re për forcat ajrore të Republikës Shqipërisë. Gjatë këtij takimi u njoftua se në datën 8 maj në aeroportin e Vlorës do të kryhet testi i parë i uljes së avionit në pistën e gjatë prej 3.8 kilometrash. Takimet e Sali Berishës të diel janë zhvendosur në Selanik, i shoqëruar nga disa prej aleatëve. Berisha deklaroi se ky është viti i diasporës që do të shënojë edhe fundin e Ramës në pushtet. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u bëri apel emigrantëve të përdorin fuqinë e votës për të ndryshuar të ardhmen e vendit. Nga Selaniku në një takim ku morën pjesë edhe aleatët e Partisë Demokratike, Berisha theksoi se viti 2025 është viti i diasporës. Qindra mijëra prej jush, shqiptarë në diasporë jeni regjistruar. Zoti e bekoft votën tuaj, por Shqipëria ka nevojë për votën e qindra mijëra të tjerëve nga ju, që të vërshoni drejt saj dhe me 11 maj në qendrat tuaja të votimit të firmosni për mbysjen e narkoshtetit fitore e demokracisë. Sipas Berishës, në 12 vitet e qeverisë socialiste, Shqipëria ka bërë hapa pas në çdo sektor, duke sjellë si shembull largimin e të rinjve dhe uljen e lindshmërisë. Një kom i cili sipas Organizatës Kombeve të Bashkuara javën e kaluar ka për shkak të migracionit lindshmërinë më të ulët në botë. Një kom i cili në qytetin e Ersekës 2 vite më parë pati vetëm një lindje. Kryetari i Partisë Demokratike Berisha premtoi se qeveria e ardhshme do të marrë masa në 100 ditët e para për të luftuar varfërinë, duke vendosur minimumin jetik në nivelin 200 euro. Vendoset në Shqipëri minimumi jetik 200 euro. Nuk do ketë pension në 200 euro. Rroga minimale rritet në 500 euro. Rroga mesatare në 1200 euro. Dhe këto janë vetëm starti
për të dalë si që ishim në krye me rrogat dhe pensionet të vendeve të rajonit. Lideri i opozitës Ali Berisha ftoi emigrantët të kthehen e të investojnë në Shqipëri, duke premtuar se për 5 vitet e para ata nuk do të paguajnë asnjë taksë. Rroft Greqia, Zoti. Prokuroria e posaçme ka nisur verifikimet për kontratën e lobimit të Partisë Demokratike me kompaninë amerikane Continental Strategy, SPAK u njoftoi se pas bërjes publike të kontratës ka nisur verifikimet për këtë çështje, ndërkohë kontrata e firmosur mes Partisë Demokratike dhe kompanisë së lobimit Continental Strategy parashikon se Partia Demokratike do t'i paguajë kësaj kompanie $250.000 për 2 vite, në total $6 milion, ndërkohë në një reagim për mediat, Partia Demokratike sqaroi se shuma prej $6 milion do të paguhet nga komuniteti shqiptaro-amerikan përmes fondacionit Make Albania Great Again. Popullsia në Shqipëri do të vijojë rënien për shkak të lindjeve të pakta, ndër faktorët kryesor për ekspertët rendisin mungesën e stabilitetit ekonomik tek të rinjt. 30 vitet e ardhshme, numri lindjeve në vendin ton do të përgjysmohet. Është ky parashikimi më i fundit që vjen nga raporti projekcionit të popullsisë i kryer nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Por çfarë thonë ekspertët për këtë fenomen? Faktori bazë që ka ndikuar vitet e fundit në ulje të lindshmërisë është ekonomia. Kur themi për ekonomi, do të thotë të gjitha politikat që kanë të bëjnë me ekonominë e stabilizuar, që në vendin tonë ne nuk e kemi parë, nuk e kemi përjetuar. Që do thotë një punë e sigurt, ardhra më të sigurta. Tregu i punës në vendin tonë nuk ofron shumë mundësi, apo është krijuar dhe mes të rinjve që ne këtu nuk kemi hapësira meritokracie ku të punojmë dhe të japim gjithë ose të shprehim gjithë aftësitë tona që kemi marrë në universitet. Dhe kështu priren të imigrojnë dhe të ikin jashtë, që do thotë nëse të rinjt ikin, me dispozita e tyre është që ata të martohen jashtë ose të shtyjnë moshën e martesës. Konsumimi i drogave në moshë shumë të re gjithashtu luan një rol shumë të rëndësishëm në uljen e fertilitetit. Përdorimi masiv i drograve dhe nisja herët e drograve tek të rinjt kanë bërë që ata të kenë jo vetëm probleme të shëndetit mendor, por patjetër një lloj stabiliteti nga kjo varësi që ata mos të kryejnë dot një lidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë dhe më pas të mendojnë në martesë. Ekspertët apelojnë për krijimin e strukturave mbështetëse nga ana e qeverisë, në mënyrë që të ndalet rënja e lindshmërisë dhe të inkurajohet krijimi i familjeve të reja. Duan më shumë stabilitet ekonomik, duan të kuptojnë që jeta e tyre mundet të ringrihet edhe kur ata nuk kanë shumë të ardhura me kredi të buta, por gjithashtu me struktura të tjera mbështetëse, që do thotë jo vetëm bonusin për beben, që është në fillim të lindjes, por në vazhdimsi një lloj pagese e cila mundet të ndihmojë, jo të jetë simbolike, por të ndihmojë ata në mbarvajtjen e fëmijës, pra deri kur fëmia pra të ketë mundësi të jetë në moshë magjorene. Sipas projeksioneve, Shqipëria do të jetë shteti i parë në botë për rënien më të madhe të lindjeve të humbura për shkak të emigracionit. Dhuna ndaj kafshëve, fenomen shqetësues në shoqëri, është shtuar gjatë kohëve të fundit dhe kjo është verifikuar edhe nga aktivistët në mbrojtje të tyre. Ata kërkojnë ashpërsimin e ligjit dhe ndëshkimin e autorëve. Kohët e fundit, shoqëria është përballur me një valë shqetësuese dhune ndaj kafshëve. Aktivistët japin alarmin për fenomenin që sipas tyre po përhapet me shpejtësi dhe që shpesh kalon pa ndëshkim. Është një shqetësim konstant. Do me thënë nuk janë rastet e para, ka shumë raste, është durimi ynë që ka arritur një kufi, ka ardhur, do me thënë, në limitet e tij. Por rastet kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme. Kafshë të keq trajtuara ke plot në rrugë. Kafshë me gjymtyr të thyera, kafshë me gjymtyr të prera, kafshë me vesh të prera, kafshë të vrahura, kafshë të dhunuara. Kemi pasur raste të tmerrshme kafshë të abuzuara seksualisht. Sipas aktivistëve është thelbësore që të forcohet kuadri ligjor për mbrojtjen e kafshëve, por njëkohësisht kërkohet zbatimi rrept i ligjeve ekzistuese. Qëllimi, siç e shikoj unë, është që ne të bërtasim në ambient, në popull dhe të na shikojë publiku. Publiku të shikojë që këto, edhe ai që ka ndërmend, apo që edhe ai që po do na shikojë dhe do na përgjojë mbas një peme, ai vrasësi, ta shikojë që nuk janë kaq pa zë dhe ato kafshët, kanë një zë të fuqishëm. Pra ne duam të bërtasim fort.
Dhe sigurisht që do e kërkojmë edhe forcimin e ligjit. Por, në para se të kërkojmë forcimin e ligjit, ne duam që ky ligj që është të funksionojë. Por nuk kemi parë asnjë dënim deri më sot. Janë bërë denoncime pafund dhe askush nuk ka psuar asgjë. Është një faj i rënd, është krim. Për sa kohë legjislacioni mua vrasjen e qenit, keqtrajtimin, abuzimin e përcakton si krim, nuk ka rëndësi kush e bën. E bën 12 vjeçi, e bën 20 vjeçi apo e bën 80 vjeçi. Ti ke bërë një krim. Tani, në bazë të moshës, ti do marrësh dënimin që të takon ty. Ti si 12 vjeç, ti si adoleshent, ku do shkosh më zotri, ka dënime për të mitur. Aktivistët kanë mbajtur edhe një marshim proteste këtë të shtunë, ku kanë theksuar se edukimi për të frenuar këtë fenomen është nevojë urgjente. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.